Shikues të nderuar, ju përshëndes, ritakohemi sërish bashkë në A2 sot me edicionin e orës 14, ku ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Bujar Sheshi edh poshtë akuzat e Partisë Demokratike duke e cilësuar goditje për Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Shkreu i shik Fatos Klosi del në mbrojtje të ish bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit duke e cilësuar deklaratat e demokratëve një lojë politike. Studentët e ngujuar në Fakultetin e Drejtësisë dhe ata që kërkojnë fillimin e mësimit janë përplasur fizikisht ditën e sotme, reagon dekani Artan Hoxha, i kërkon Ministrisë së Arsimit ambiente të reja. Prestigjozja britanike The Independent e cilëson Shqipërinë si Kolumbinë e Europës. Në investigimin e kryer për trafikun e drogës, thuhet se shqiptarët janë trafikuesit kryesor të kokainës, heroinës dhe kanabisit. Nënvizohet dhe përfshirja e zyrtarëve të lartë. Pas mposhtjes 5-1 në shtëpi përballë Kastriotit, Gentian Mezani do rishet nga drejtimi i luftëtarit. Filmi me superheroin Pantera e Zezë rrëmbeu çmimin kryesor në ceremoninë SAG duke u bërë pretendenti favorit për Oscar. Mbrëmja rezultoi zhgënjyese për filmat të Star is Born dhe Roma. Ndalemi tani më gjërësisht, Bujar Sheshi ka sqaruar pozicionin e tij në mbledhjen e Këshillit të Lartë të Prokurorisë lidhur me akuzat e Partisë Demokratike se ai ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Sheshi i ka quajtur sajesa këto deklarata duke u shprehur se me këto veprime synohet të goditet reforma në drejtësi. Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka dëgjuar fjalën e fundit të Bujar Sheshit në lidhje me akuzat se ai ka qenë ish antar i sigurimit të shtetit. Në një seancë e cila ka nisur rreth orës 10 paradite, Bujar Sheshi ka patur mundësinë të ngrej një alibi, duke mohuar çdo akuzë të ngritur ndaj tij dhe duke i cilësuar këto si sajesa, të cilat synojnë të cënojnë autoritetin dhe integritetin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Deklaroj me përgjegjësi plot para jush dhe para li se unë, Bujar Sheshi, nuk kam qenë asnjëherë bashkëpunëtor i fshetit i ish sigurimit të shtetit shqiptar. Por mendoj se synohet goditja dhe vënia nën presion e të gjithë institucionet të KLP-s. Kjo, pas kemi ardhur në një moment përfundimtar të krijimit të SPAK-ut, si dhe të përzgjedhjes prokurorit të përgjithshëm. Çon në përfundimin se mbas këtij veprimi fshihen segmente të caktuara që janë pjesë të rëndësishme të politikës, jo vetëm njëri krah, por edhe persona me pushtet të lartë që kanë ushtruar ndikim mbi këtë institucion, duhet të detyruar të dalë në një vendim të paprecedent që është dukshëm në kundërshtim me ligjin. Përballë kësaj situate, të cilën e vlerësoj si tepër të rëndë dhe pasojë të rrezikshme, do të kërkoja gjithë vëmendjen tuaj të nderuar kolegë, por edhe ndihmën dhe përkrahjen tuaj për të bërë të mundur zbardhjen e plotë të vërtetës dhe vënien prapë përgjegjësisë të gjithë këtyre personave që kanë organizuar apo janë bërë pjesë e këtij skenari tipikisht mafioz. Antarët e Këshillit ishin në pritje të shpjegimeve tuaja. Ne ende nuk e kemi administruar zyrtarisht shkresën që ka ardhur nga autoriteti i informimit mbi dosjet e ish sigurimit të shtetit. Ajo ka mbritur në zyrat e Këshillit vetëm në fund të ditës punës ditën e premte. Tani e disponojmë. Kemi edhe shpjegimet e kolegut Sheshi. Do t'i administrojmë që dyja dhe Këshilli në ditët në vijim do të vendosi kursin e veprimit në lidhje me këtë çështje që është tani në tryezën tonë. Bujar Sheshi njihet si prokurori i çështjes Meta Prifti, ndërkohë që ai kaloi procesin e vettingut si prokurori i apelit të krimeve të rënda dhe u bë pjesë e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Sheshi ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit që në kohën e gjimnazit me pseudonimin Venusi dhe në vitin 79 nisi detyrën si jetues në degën e punëve të brendshme në Fier. Ky fakt është konfirmuar nga autoritetet e hapjes së dosjeve që ka vënë në dijeni edhe kryeprokurorin Arta Marku, e kjo e fundit ja ka çuar këtë gjë parlamentit. Fatos Klosi, i shkreu i shërbimit informativ, është kundër përjashtimit nga detyrat ish bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit. Ai thotë se Partia Demokratike thjesht bën politik me këta persona. I shkreu i shërbimit informative quan të paarsyeshme që një person të ndalohet të bëjë një detyrë vetëm sepse ai ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Sipas Fatos Klosit, kjo mënyrë e Partisë Demokratike në të zgjedhurit për të bërë opozit është e gabuar. Punojësit e sigurimit për mua kanë qenë punojës shtetit, kanë bërë detyrën e tyre, si gjithë të tjerët, edhe unë kam qenë pedagog në universitet. Bëja detyrën, ashtu ishte regjimi, atë që më kërkohesh do bëja, nuk kisha nga lëvizja. Kështu që më duket e gabuar.
të bësh luftë politike me këtë problem, duke anatamuar njerëz, më duket e padrejtë, duket fare e padrejtë. Klosi tha për aty se çdo bashkëpunëtor i cili akuzohet sot ka qenë një nxënës i sapo dal nga shkolla dhe në të vërtetë akuzat bien. Ata që janë sot akoma të pa dalë në pension janë nxënës të shkollës sigurimit, asnjëherë s'kanë qenë të rëndësishëm sigurim. Është përdorur për t'i ndarë, për t'u hequr si antikomunist, për t'u hequr sikur ne po bëjmë një shtet demokratik si rjedhim, ne duhet jemi kundër atij tjetrit, është më shumë demagogji se sa një sjellje e nisur nga motive njerëzore, Partia Demokratike akuzoi antarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Bujar Sheshi si ish bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit. Sipas saj, Sheshi, i cili u zgjodha automatikisht në KLP, nuk duhej të ishte pjesë e sistemit të drejtësisë. Për rastin e Bujar Sheshit, opozita dhe maggjoranca ndajnë mendime të ndryshme. Për aty CNN, demokrati Flamur Noka kërkon dorëheqjen e Arta Markut, ndërsa socialisti Spartak Braho e përjashton mundësinë që ai të ketë qenë sigurimës. Emërimi i Bujar Sheshit në KLP nga ana e prokurores përgjithshme të përkohshme, zonjës Marku, nuk është rastësi. Është skemë e kapjes së sistemit drejtësisë dhe momentalisht skemë e kapjes së KLP-s dhe pastaj edhe e SPAK-ut dhe Byros së Hetimit. Për këtë arsye, për këtë veprim të qëllimshëm, anti-ligjor në shkelje të ligjit, anti-kushtetues, opozita ka kërkuar urgjent shkarkimin e Arta Markut. Arta Marku është kapur në flagrancë duke shkelur ligjin dhe duke futur në KLP një person i cili me dokument zyrtar nga autoriteti i dosjeve është njihet si ish bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Bujari mund të shfrytëzohesh për të thënë që shoku i tij bankës ka vjedhur kumllat e lagjes, por nuk do të ishte në mend. Nuk do të ishte i aftë të bënte analiza që të përdoreshin nga sigurimi i shtetit e para. E dyta, ka një përplasje midis të dhënave që i jeve. Ku qëndron këto kontraktita? Ku qëndrojnë? Po, për ka një përplasje. Me tjetër emër, mbi emër na paraqitet Bujar Sheshi në deklaratën edhe në kartelën që valla është administruar. Kështu që unë ekskludoj totalisht qenien e Bujar Sheshit si bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Natyrisht do të ketë verifikime, cilat duhet të bëhen, duhet të zhvillohen. Lidhur me rastin e Bujar Sheshit, pritet të diskutojë dhe Komisioni i Monitorimit të Reformës në Drejtësi. Ne do të shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Elona Gjylmi. Elona, çfarë pritet të diskutojë Komisioni i Monitorimit? Ka nisur me dyrë të mbyllura mbledhja e Komisionit Monitorimit për Reformën Drejtësi dhe ashtu siç e deklaroi dhe zoti Ibrahimi në mbledhjen e KLP-s, shkresa e autoritetit për hapjen e dosjeve ka mbritur që ditën e premte. Ka përkuar pikërisht në një mbledhje që ky komision po zhvillonte në ato momente dhe që atë ditë Komisioni për Monitorimin e Reformës në Drejtësi ka dashur të dalë në një deklaratë për shtyp. Por brenda antarëve të tij ka pasur diskutime nëse duhej të fliste për këtë gjë apo jo. Gjatë mbledhjes së sotme, ku pritet miratimi i një raporti mujor për veprimtarinë e janarit dhe dhjetorit të institucioneve të reja të drejtësisë, do diskutohet pikërisht dhe rasti i zotit Sheshi dhe në fund të mbledhjes do të përcaktohet nëse do të dilet me një raport nga ky komision që më pas të votohet dhe të përcillet zyrtarisht kuvendit. Pra nuk do të qëndroj indiferent dhe strukturat brenda kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë, Elona, siç e kemi pasqyruar edhe më herët, për rastin e Bujar Sheshit ka reaguar dhe autoriteti dosjeve apo jo? Po është e vërtetë, autoriteti ka sqaruar përse ka ndodhur vonesa në përcjelljen e informacionit për zotin Sheshi. Sipas institucionit të drejtuar nga zonja Genta Sula, bëhet fjalë pikërisht për të dhëna kontradiktore që zoti Sheshi ka hedhur në formularin e tij të aplikimit, pasi figuron me 2 mbiemra, Sheshi dhe Shesha. Duke kryer hetimet në gjendje në civile,
ka pasur gjithashtu dokumenta kontradiktore pikërisht për zotin Sheshi dhe nuk dihet nëse bëhet fjalë për dy individ të ndryshëm apo i njëjti individ që mund të ketë ndryshuar mbi emër. Gjithashtu dhe volumi i dokumentacionit që pretendohet se ndodhet në zyrat e irsigurimit të shtetit ka bërë që vonesa të shkojë përtej 3 muajve. Pasi autoriteti i dosjeve është vënë në lëvizje nga Prokuroria e Përgjithshme që në datën 30 tetor. Në datën 31 tetor thuhet në shkresën e autoritetit është vënë në lëvizje dhe ka nisur puna për verifikimin e kandidaturës së zotit Sheshi, por vetëm para pak ditësh, pra ditën e premte, është bërë mundur verifikimi total i tij. Dhe në përfundim të këtij komisioni, Elona, ne do të jemi sërish në një lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit për këtë raportim. Partia Demokratike akuzoi drejtuesen e prokurorisë së krimeve të rënda Donika Prela si të lidhur me krimin. Enkeleda Libeaj tha se pasuria e saj është e pajustifikuar dhe nuk duhet ta kalojë vettingun. Në dosjen e Donika Prelës ka dokumenta të cilët provojnë se miliona lek nga pasuria e saj janë të pajustifikuar, se bashkëshorti i saj dyshohet për pastrim parash dhe se në rastin më të mirë ai ka punuar në të zezë. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka përgjegjësinë të bëjë verifikim të plot për drejtuesen e prokurorisë së krimeve të rënda. Një prokuror i korruptuar dhe me lidhje me krimin organizuar nuk mund të japë drejtësi. Tensionohet situata në Fakultetin e Drejtësisë. Studentët që kërkojnë rifillimin e mësimit janë përplasur fizikisht me të ngujuarit, të cilët refuzojnë të lirojnë ambientet e fakultetit. Pas gjendjes së krijuar, dekani i fakultetit Artan Hoxha ka kërkuar ndihmën e Ministrisë së Arsimit për të gjetur ambiente të tjera për zhvillimin e mësimit, ndërsa fakulteti do t'i lihet përkohësisht protestuesve të ngujuar. Fakultetin e Drejtësisë sot ka patur një situatë anormale, shumë të rëndë, ku ka pasur konfrontim midis studentëve që duan të bëjnë mësim dhe atyre që kanë ambientet në zotëri. E kemi kaluar këtë moment tani që flasim. Mund të them që shumica e studentëve të Fakultetit të Drejtësisë duan të bëjnë mësim. Për këtë arsye, ne sot kemi komunikuar me drejtuesit e Universitetit të Tiranës. Rektori nuk na është përgjigjur, unë e marr dhe nuk kam komunikim me të, kurse administratori është lidhur me Ministrinë e Arsimit. Unë vetë kam folur me Ministrin e Arsimit dhe Sekretarin e Përgjithshëm, po shikojmë mundësin që ambiente të tjera të na vijnë në dispozicion me qëllim që të zhvillojmë programin mësimor. Në një artikull të fortë kushtuar trafikut të drogës, gazeta britanike The Independent e cilëson Shqipërinë si Kolumbinë e Europës. Sipas investigimit të përditshmes prestigjioze, shqiptarët janë trafikuesit kryesor të kokainës, heroinës dhe kanabisit. Media sugjeron përfshirjen e politikës. Një tjetër media britanike i kushton faqen e parë asaj që quhen Kolumbia e Europës, si u kthye shteti i vogël ballkanik në epiqendrën e trafikut të drogës, e titullon The Independent investigimin për trafikun e drogës në Shqipëri. Operacioni i policisë shqiptare në Lazarat për shkatërimin e plantacioneve me kanabis, sipas të përditshmes, i orientoi trafikantët drejt një loje më fitimprurse dhe të rrezikshme. Trafikantët përdorin të njëjtat rrjete që kishin krijuar për trafikimin e kanabisit, për shpërndarjen e kokainës nga Amerika Latine dhe heroinës nga Azia Qendrore përmes Italisë drejt pjesës tjetër të Europës. Bandat shqiptare konsiderohen ndër trafikantët kryesor të heroinës, kokainës dhe kanabisit, sipas gazetarit të The Independent, Borzou Daragaj. Ai citon zyrtarë europian dhe amerikan të sundimit të ligjit, të cilët i përshkruajnë shqiptarët si prodhuesit dhe shpërndarësit më të mëdhenj të kanabisit për Bashkimin Evropian, e gjithashtu një pikë të rëndësishme tranziti për heroinën dhe kokainën. Sipas disa vlerësimeve, vetëm marijuana gjeneron deri në 4 miliard dollar në vit, gati gjysma e GDP-s shqiptare. Investigimi u referohet shifrave duke pohuar se autoritetet shqiptare
nuk arrin të kapin më shumë se 5% të sasisë së drogës që kalon nga Shqipëria në drejtim të vendeve të tjera. Independent thekson se trafiku ka përfshirë dhe politikën, nga ish kryetarët e komunave deri tek ministrat në qeveri. I rikthehemi edhe një prej zhvillimeve më kryesore nga politika ditën e sotme me një lajm të fundit në lidhje me debatin publik për prokurorin Bujar Sheshi, antarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ka reaguar vetëm pak çaste më parë dhe prokuroria e përgjithshme. Duke marrë shkas nga rasti i bërë publik përpara disa ditësh për antarin e KLP-s, prokurorin Bujar Sheshi, prokurori i përgjithshëm i bën me dije opinionit publik se në rastin e kandidatit për KLP, prokurorit Bujar Sheshi, prokurori i përgjithshëm i ka kërkuar komisionit verifikimin e të gjitha kushteve ligjore parashikuar në nenin 108 të ligjit numër 115/2016 dhe njëkohësisht i ka dërguar për verifikim AISSH-s formularin përkatës të plotësuar dhe nënshkruar prej kandidatit në respekt të ligjit. Pasi është njohur me relacionin e burimeve njerëzore më datë 1/11/2018, sipas të cilit prokurori Bujar Sheshi plotson kushtet dhe kriteret ligjore për të qenë kandidati i KLP-s, në kushtet kur verifikimi në autoritetin e dosjeve nuk ishte një prej kritereve të parashikuar në ligj brenda fateve ligjore të detyrueshme, prokurori i përgjithshëm ka vjuar me procedurën për organizimin e mbledhjes së përgjithshme si hapi përfundimtar për ngritjen e KLP-s. Përgjigja e ardhur nga autoriteti i dosjeve me shkresën numër 1030 fraksion 6 në datë 23 janar 2019 i është njoftuar KLP-s dhe Komisionit Pavarur për koordinimin, monitorimin dhe ndjekjen e zbatimit të ligjit për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë pranë Kuvendit të Shqipërisë. Vonesa në kthimin e përgjigjes nga autoriteti i dosjeve dhe plotësimin deklaratës individuale të nënshkruar prej prokurorit Bujar Sheshi përkundrejt përgjegjësisë ligjore që nuk përputhet në përmbajtje me vendimin e AISSH-s janë objekt një hetimi të thelluar nga prokuroria kompetente. Ka qenë ky lajmi më i fundit, reagimi i prokurorisë të përgjithshme për rastin e prokurorit, për antarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, prokurorin Bujar Sheshi. Eci Matej, duke u ndalur sërish tek zhvillimit këtë herë në rajon, një marrëveshje me Serbisë dhe Kosovës është e mundur në 2019, por nuk duhet të përfshin ndryshimin e kufive. Në një intervistë për AFP, kryeministri kosovar paralajmëroi se shkëmbimi i territorit mund të rizgjojë demon të vjetër në Ballkan. Marrëveshja e pajtimit mes Kosovës dhe Serbisë është e mundur brenda këtij viti. Kështu shpreh kryeministri Ramush Haradinaj për agjencinë franceze të lajmeve AFP, duke ripërsëritur edhe një herë se ujdia nuk duhet të përfshijë ndryshim kufish. Sipas tij, përfshirja e një çështjeje të tillë në marrëveshje nuk sjell zgjidhje dhe është e rrezikshme. Të hapësh diskutim për territorin dhe kufit është të risjellësh të kaluarën. E kaluara ishte tepër tragjike në rajonin ton dhe nuk është racionale që të ecim në këtë drejtim. Madje është e rrezikshme. E kundërshtoj kategorikisht. Ai komentoi përsëri kërkesat për heqjen e taksës 100%. Haradinaj nënvizoi se është i gatshëm ta revokojë tarifën kundër Serbisë, vetëm nëse bisedimet bëhen serioze, ku të dy vendet të jenë afër arritjes së një marrëveshjeje pajtimi. Washingtoni paralajmëroi Venezuelën se do të kundërpërgjigjë jashtëpër ndaj kërcënimeve të diplomatëve amerikanë. Ndërkaq presidenti Nicolas Maduro refuzoi ultimatumin e shteteve europiane për organizimin e zgjedhjeve brenda 8 ditëve. Shtetet e Bashkuara paralajmëruan Venezuelën se çdo kërcënim kundër diplomatëve amerikan apo liderit të opozitës do të përballej me kundërpërgjigje të fortë. Intimidime të tilla, sipas këshilltarit të sigurisë kombëtare John Bolton, përbën një sulm të rënd ndaj sundimit të ligjit. Çdo akt dhune apo intimidim ndaj personelit diplomatik amerikan, liderit të opozitës Juan Guaido apo asamblesë kombëtare do të përfaqësojnë një sulm të rënd ndaj sundimit të ligjit dhe do të përballet me një kundërpërgjigje të fortë. Paralajmërimi vjen disa ditë pasi Washingtoni dhe mbi 20 vende të tjera e njohën opozitarin Guaido si president të përkohshëm. Ky i fundit ka organizuar protesta të reja antiqeveritare të mërkurën dhe të shtunën. Juan Guaido u shpall lider i përkohshëm i Venezuelës në 23 janar.
të shtunën disa vende europiane përfshirë Spanjën, Gjermaninë, Francën dhe Britaninë e Madhe. Thanë se do ta njihnin kreun e opozitës si president nëse nuk do të mbahen zgjedhje brenda 8 ditëve, por Maduro e refuzoi kërkesën dhe e kërkoi tërheqjen e ultimatumit. Askush nuk na jep ultimatume. Ne do të vazhdojmë rrugën tonë pasi fatmirësisht nuk jemi të varur nga Europa. Maduro shtoi se ishte i gatshëm për dialog me ata që e kundërshtonin presidencën e tij. Shtohet rysnia ndaj Theresa May për të siguruar lëshime nga Bashkimi Evropian lidhur me çështjen e kufirit të Irlandës së Veriut. Ish-sekretari për punët e jashtme Boris Johnson tha se nëse do të fitonin atë që e quajti klauzola e lirisë, ky do të ishte një lajm shumë i mirë për Brexit. Parlamentarët do të votojnë të martën lidhur me një seri ndryshimesh të planit të Theresa May, të cilat mund të përcaktojnë drejtimin e ardhshëm të Brexit. Por autoritetet irlandeze e bën të qartë se ndryshimet lidhur me mekanizmin frenues që synon parandalimin e kufijve të fortë nuk do të pranoheshin. Problemet e brendshme të klubit, rreziku i dënimit nga UEFA, largimi i yjeve dhe një skuadër e cila duket pa dëshirë që të vazhdojë të luftojë. Me njëherë pas turpërimit 5-1 në shtëpi përballë Kastriotit, Gentian Mezani dha dorëheqjen nga drejtimi i luftëtarit. Trajneri vendosi të jap fund bashkëpunimit edhe sepse në situatën e krijuar duket shumë e vështirë që ekipi mund të vazhdojë të luftojë dhe të besojë tek mbijetesa. Mezani u emërua në stol në fundin e muajit shtator duke zëvendësuar slovenin Kostic. Në 15 ndeshje me Mezani në krye, luftëtari regjistroi 5 fitore, 2 barazime dhe 8 humbje, me Gjirokastritët që mbeten pranë zonës së rënies nga kategoria, aty ku janë garë me Kamzën dhe Kastriotin. Edhe në ditën e vetë më të keqe, Juventus nuk ka rival në Itali. Bardezin fituan 2-1 ndaj Lazios në një ndeshje ku vendasit nuk e meritonin humbjen. Portieri kuqezi Tomas Strakosha u dorëzua përballë golave të Cancelos dhe penaltisë realizuar nga Cristiano Ronaldo. Në fitoren e arritur, Juventus arrit në 11 pikë diferencën nga Napoli, vendit të dytë, dhe praktikisht e ka mbyllur garën në Serie A. Ajo që është gënjen nga të mëdhat është Inter, që vazhdon traditën negative të muajit janar. Rizikaltrit u mundën 1-0 nga Torino, duke u larguar edhe më tepër nga kreu, pasi distanca nga Juventus është rritur në 19 pikë. Zbulohet një pikturë e shekullit të 17 në një shtëpi mode në Paris. Vepra është realizuar nga Arnaud Defues, një artist i njohur i epokës së mbretit Luigi në Francë. Mbetet ende mister se si ka përfunduar për tej murit të kësaj studioje. Ndërsa rinovonin një shtëpi mode në Paris, arkitektët kanë zbuluar pikturën e shekullit të 17. Vepra me dimensione të mëdha është një telajo në vaj nga Arnaud Defues. Nga nënshkrimi që kanë zbuluar arkitektët, kjo vepër është realizuar në vitin 1674 nga një prej artistëve të preferuar të mbretit Luigi XIV. Nga shtëpia e modës Oscar de la Renta, arkitektja Natalie Ryan tregon se surprizat të tilla hasi pak në punën e saj, por një vepër të këtyre përmasave dhe të kësaj rëndësie e zbulon për herë të parë. A është një vepër e grabitur, është gjetur dhe fshehur nga dikush në këtë lagje të Parisit, apo ka qenë një dhuratë për familjen që mund të ketë banuar këtu? Këtë nuk e dim. Ndoshta mund të jetë fshehur për tej murit për të mbijetuar luftës dhe bombardimeve. Nuk di ta jap një përgjigje. Është një mister i madh që duhet hetuar, por besoj se kjo pikturë i përket këtij vendi dhe duhet të qëndrojë këtu. Një vepër arti në hallin pritës të një shtëpie mode do të ishte fantastike. Mendohet se Defues punonte atë kohë për mbretin Luigi dhe se kjo vepër përshkruan momentin triumfues të hyrjes së Luigi të 14 dhe gjithë trupës së tij diplomatike në Jeruzalem. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Ju kujtoj si gjithnjëse për zhvillimet më të fundit nga vendi i dhe bota, mund të vizitoni në çdo kohë faqen tonë zyrtare në internet adynews.com. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.